Dash sportin. A din doni me dasht futbollin. Se si nuk ka dashni për futboll, për sport, menjëherë vrehet. A unë qashtu sekretar? Sakt qashtu është. E di. Pasha zotin e madh mër djem. Sa kom lujt une në Fiorentin, a din krejt lejtarët dilshin stërvitje, i kryshin stërvitjet edhe ecëshin menjëherë mas stërvitjet. Une jo, Katër orë rrisha në stërvitje. Rreksha shtylla, vang, ving, vang, ving, vang, ving, vang, ving. E po du me thonë, si nuk ki reputacion për lujë shpejt harxhohesh. Pasion për lujë, thuhet. E di. Që për shembull sot nuk ka ardhë kë nipi shpijunit në stërvitje hiç. A e dini me kush pse s'ka ardhë? Kështu djem, ju thash, doni me dash sport, doni me dash futbollin. Unë sot jam tu e prit një letër prej kombëtares të Kosovës, me kqyr cilin prej juve e ka përzgjidh, pasha zotin e madh me qef, krejtve ju kisha pa në kombëtare. Zemra mal më kish bo. Amo ju djem s'po doni me lujt. A unë qashtu sekretar? Kur po thu drejtor s'po doni me lujt, ai apo Shuj. Po djem nuk më vynë një me orë këtë në ora 7 e të nkuën me nejt diqysh si, si flajt, si për gjëmë, si... A unë qashtu sekretar? Topi si lumë, qashtu është. E, pra djem, shahistat mujnë me qu 80 vjetë. Mm. Futbollistat shkurt, shkurt e kanë. E që ta po tham a din një doni me shfrytzu kohën me nxon. A o qashtu sekretar? Qashtu është drejtor topi se lunë. E, do më thonë edhe sekretari po ma konfirmon, me një fjalë kjo njeni i konfirmime. Më fal, Balosh, a po ta merr menja që kanë mujtë mu me më përzgjedh? Kush bolit? Kombëtarja e Kosovës. Ja, ja, boli ty ka me çu në Shqipni. Po nuk është sezona tash apo? Po një bre kështu në dorë të nleti në kombëtare të Shqipnisë. Për flamurin kuq e zi. A e ke dashtë gjithë Shqipninë? Gjithë të njëjtën. E, ma du sekretar më të dhezë një luftë me Greqin që nej, me të shku me të liftu e me të fliju për saron. E u ka qani kosh këmbe gur, vritesh e pritesh për flamur, për flamurin e Skenderit, luftojnë djemtë e Njazi Pretenit. Jo be bal Idriz Seferit është. Ama no, bal, bal, bal. Pishkeka edhe Njazi Pretenit pishkeka. Ulë. Ta ha boli zemrën ty. Yll të kam. Ja ti mi mixhës. Oh, zemrën ma këputi këtë djallë. A e kem njet me dalë në stërvitje o lot ajo? Po del vlla çka, kush pa të nal? Del. Çe ku?